Qa më thirra mirë? Po hajde bre vlla ku mete. Ku këta me shku? Hajde po shkojmë ka me blej do tokë që atje njonin. Hajde, hajde kuft. Ma la ka gjalirë të këshyrë mu që me bone far pazari. Kallzëm nëse po ngullna diçka. Ja, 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 nër 13.000 orën, mos të mues ma shumë. Po ku mëre 13.000, ti sot 13.000 O, o vlla. zot, një që sa, po që çfarë po mi ekipa që ai të thonë, bre, po që shtë shkon këtë? Nga vlla, 11.700 pelojnë, a mos të zgasëm Ja, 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 spinu, ja, ja. O, qa që i kom Po, porë do vlla. Do ke plesh më ke pa që ai të thonë, qëre për boll pishave ki, kësi po mi Çka si kur fal bënesh. bënaj san. Nga vlla. A lojna astona stemen, 12.000 euro pelojna. 12.500. Shumë bre vlla, Hajde 12.500. dresh jam 12.500. 12.200. Hajde bre. Hajde për haj koft, hajde për haj koft, Hajde, hajde djali për haj mirë, për haj koft, koft. 12.000. Hajde se shkova në shimi. Hajde bo, nesër shimi po po, të noteri kësmet. Hajde bo. E, e bleta vallai. Pse bre biro gute? Pse? Ta kisha gjithë ma lirë vallaj. Po, pe, pe.